Ishte me lajmet kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ishte edhe këtë të hënë në SPAK në lidhje me masën e sigurisë detyrim paraqitje, ndërsa para ambienteve të kësaj godine ndodheshin edhe disa mbështetës tij. Ai qëndroi për 5 minuta në SPAK dhe në dalje dha një deklaratë për mediat ku bëri akuza ndaj kreut të SPAK Altin Dumani, duke e etiketuar atë si Altin Troplini, pasi sipas tij Dumani ka mbajtur për 22 ditë të fletën e arrestimit për grupin e goditur nga Italia dhe SPAK. Në shënimin që i lash Altin Troplinit e informova se sot e tutje nga Dumani do të quajmë Altin Troplini. Kjo për arsye të forta ligjore, sepse ky bashkëpunëtor i kartelit më të rrezikshëm, më të fuqishëm të Europës, mbajti në zyrën e tij 22 ditë vendimin e gjykatës për arrestin e Xhevdet Troplinit, Elvis Doçit apo Poja, sepse Poja në fakt quhet ky kartel droge. Dhe jo vetëm e mbajti 22 ditë, por e çoi për ekzekutim pasi Xhevdeti dhe Elvisi kishin mritur në destinacionet që kishin zgjedhur dhe të lirë sot, duke kontrolluar nga vendodhjet e tyre përsëri në çdo metër katror portin e Durrësit dhe trafikun e kokainës.